Në ora 10 në Prokurorinë Speciale do të vi për të intervistuar deputeti vetë vendosjes Haki Abazi. Këtë e ka konfirmuar për televizionin krye prokurori Blerim Isufaj. Kjo prokurori eftoi Abazin për pretendimet që dha në konferencën e 16 shkurtit, lidhur me zhdukjen e mostrave të Astrid Deharit. Audio-incizimet konfirmojnë diskutimin ndërmjet Saranda Bugujevcit, Mimoza Kusarit dhe Dejona Mihajlit për ngulfatjen e zërit të deputetve për mbranda parlamentit. Video-incizimet janë ato të cilat ju duhet i kërkoni për të konfirmuar se kush ka zhdukur mostrat e rastit Dehari. Por këtë deklarat e quan politike avokati familjes Dehari, Tom Gashi. Të duhet shkënte në prokurori dhe t'jap dëshmi për prova treja, apo për çfarë do prova që ai mund t'i ketë, apo që ta njoftoj prokurorin se çfarë ai din. Por jo të maj konferenca për media në Parlamentin Republikës Kosovës në ditën kur është shkarku nga dy komisione, cilat ka qenë zgjedhur, që po i bie se vet Haki Abazi po e politizon këtë rast. Në IKD, kanë thënë që ky rast nuk duhet të neglizhohet. Prokuroria speciale po e neglizhon këtë rast dhe nuk po i merr veprimet me kohë. Pra, do duhet që edhe në këtë rast, por edhe në raste tjera, këta prokuror të cilët paguhen edhe për kujdestarinë e tyre, të ndërmorin veprimet e tyre me kohë, në mënyrë që një rast kaq i mediatik të mos neglizhohet. Astrid Dehari vdiq me 5 nëntor të vitit 2016 në qendrën e paraburgimit në Prizren.